Ndërsa Armendi po na pret për të bërë një raportim pikërisht për temën që do të flasim, jeti një sy shumë të shpejt trafikut, vetëm për par pak se si ka ndryshuar që nga ora 7:00 çere Gaulona. Edhe është shumë interesante sepse tani është ajo gjë më e madhe. Sa afron hartën e kryeqytetit, ti mund të shohësh diferencën e madhe që ka me 2 orë më parë. Edhe është gjithë trafiku i përqendruar pothuajse në të gjitha nyjet kryesore të kryeqytetit. Për shembull tek bulevardi Jeanne d'Arc këtu përpara gjimnazit Ismail Qemali, ndërsa unë afroj, edhe ju mund ta dalloni fare qartë ngjyrën e theksuar të kuqe cila tregon trafikun e shtuar. Po gjithashtu vijon trafiku me segmente të shkëputura për të zbutur drejt bulevardit Jeanne d'Arc në drejtim të bllokut Vasil Çanto këtej dhe për të forcuar përsëri nga bllokut Vasil Çanto duke u ngjitur sipër për në 21 dhjetorin, kryqëzimin pra të 21 dhjetorit. Atë gjitha drejtimet shohim që ka lëvizje, ka qarkullim dhe pastaj pjesa tjetër e ngarkuar e trafikut është këtu tek rruga e Dibrës. Dallohet fare qartë edhe këtu se sa i gjatë është vargu me makina. Është pikërisht kjo ngjyra e kuqe, kjo via e gjatë këtu. Dhe fundi rrugës barikadës me këto segmentet e vogla të Jasim Vokshi, të rruga 5 Maj, Siri Kodra, pra që ka trafik, si gjithmonë, dhe kryqëzimi i spitalit, pra ku kalon përsëri rruga e Dibrës, por edhe rruga Ferit Xhaiko. Gjithashtu ka shumë trafik tani, në këto momente që flasim, tek zona e Astirit. Pra jemi të Teodor Keko, edhe këtu është ngjyre kuqe dhe e kuqerën, pra deri në vishnjë që shkon dhe tregon numrin e madh makinave që janë për momentin atje në rrugë, të ndaluara në trafik, por gjithashtu trafik ka edhe në zonë e kombinatit, pra rikthehet përsëri në vargu i makinave tek rruga konferenca e Pezës dhe mund ta shohim fare qartë këtu të gjithë këtë bllokim të rrugës që ka zona e kombinatit kur vjen pra për tek pallati me Shigjeta. Pjesë tjetër me trafik pastaj dua të shoh pak edhe autostradën Aulona. Fillon që tek Dritan Hoxha, tek rruga Dritan Hoxha trafiku, më së shumti është në ardhje të kryeqytetit, rruga Lord Byron ka trafik në zonën e Laprakës dhe e fundit fare, kthesa Kamzës që mbetet shumë e ngarkuar në këto momente që flasim, me ngjyrën e kuqerën, por edhe autostrada Tiranë-Durrës kilometri i parë. Okay. Edhe këtu për gjithë ata që po lëvizin tani dhe po i drejtohen Durrësit apo ku diun Shijaku dhe me radhë që po përshkruajnë autostradën, do të kenë pak vonesa në fillim, gjithmonë flasim tek ajo ura aty tek Mikalimi tek zona e doganës që duket pastaj edhe vargu i gjatë me makina që e shohim.